Auditoria përgjithshme Flora Spanca ka deklaruar se 58 opinionet e pamodifikuara që nuk kuptojnë opinionet e mira janë dhënë për disa dikastere, komune një ndërmarrje republike. Kjo e fundit është posta Kosovës e cila ka zvogluar humbjet në afër 4 milion nga 10 milion euro, si ishin vitin para prak. Sfidë për këtë institucion mbetet auditimi në 4 komunat veriore, me që rast pa u komplementuar stafi konsiderohet si misioni pamundur për të audituar ato komuna. Në intervistë për EO, shefja ZKA-s ka thënë se ndërmarrjet publike kanë bërë progres në uljen e humbjeve dhe në aspektin e zbatimit e rekomandimeve të auditimit. Krahas punës në zvoglimin e humbjeve, Telekomi Kosovës dhe ndërmarrje publike banesore janë dy ndërmarrjet publike që kanë zbatuar 79% të rekomandimeve. Kreu i Kishës Katolike, Dodë Gjergji, deklaron se Vatikani de facto e ka njohur Kosovën me hapat konkret që ka ndërmarrë dhe eventit tonë, me qëta të shtonë se ka ende hezitim për njoje dhe jurë. Gjergji thot se thira dhe insistimi Kishës Katolike në Kosovë është vazhdueshme dhe për një njoje me letrat e shtetit të Kosovës nga ana Vatikanit, dhe se përpjekjet e tilla nuk do të pushojnë deri në arritjen e qëllimit pavarësisht se thekson edhe rëndësinë e autoriteteve në raport shtetëror. Në të vërtetë, Vatikani de facto e ka njohur realitetin tonë dhe Kosovën me hapat konkret që i ka bërë ndaj nesh. Vatikani ka emëruar delegatin e vetë të posaçëm për Kosovën, sikur një figurë diplomatike që merret me relacionet në mes Vatikanit, Kishës dhe Kosovës. Vatikani e ka njohur Kishën Vendore të Kosovës, në diocezën, Prizren dhe Prishtinë. Sigurisht un kam qenë dhe jam emëruar në këtë kontekst një rit të personalitetit juridik kishtar. Vatikani ka pranuar të gjithë presidentet dhe kryeministrat e Kosovës në pritje të papët. Njohja de facto është, kurse de jure është çështja marrëdhënieve mes shteteve. Vatikani si kishë universale që e njeh Kosovën në realitetin dhe Vatikani si shtet, marrëdhënia mes shteteve duhet të krijohet në bazë relacionit që krijohen dhe rrethanave që janë, thot Gjergji. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Prishtinë Nikola Sabot ka thënë se veprimi i njashëm i qeverisë së Kosovës më datën 26 maj për vendosjen e kryetarëve të komuna mes forcë në zyrat e tyre ka ndryshuar parametrat e çështjes së veriu dhe ka vështirësuar disi gjërat. Sabot ka thënë se kjo do të thotë domosdoshmërisht që Kosova dhe qeveria e Kosovës janë faktor destabilizues në rajon, por shtoi se veprimi i njashëm është sigurisht një veprim destabilizues për sa i përket raporteve brenda komunitetit. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Prishtinë ka thënë se ende diplomatët ndërkombëtar po mendojnë se përse qeverisë së Kosovës i duheshin veprime të tilla të cilat kërkojnë kohë të konsiderueshme për zgjidhjen e krizës në veri. Ai gjithashtu shenjon edhe rreziqe që mund të vinë nga veriu, meqë situata është e paqëndrueshme. Nikola Sabot u shpreh se qeveria britanike ka shqyrtuar masa të mundshme ndaj Kosovës, por ende s'është marrë asnjë vendim. Ambasadori ka potencuar se kur flitet për shqetësonim të situatës, forca speciale policore jo vetëm që duhet të reduktohen, por duhet të largohen. Njohësi i zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, Bukajski, ka falendëruar kryediplomatën kosovare Donika Gorvalla, që sipas tij po thotë të vërtetën rreth proceset e dialogut me Beogradin. Ai u shpreh se procesi normalizimit të marrëdhënieve është një farsë dhe se emisarët e Shebas dhe Bejes e kanë humbur besueshmërinë. Sipas tij, pa njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, emisarët kanë dështuar në detyrat e tyre. Faleminderit ministre punëve të jashtme që thoni të vërtetën. Procesi normalizimit është një farsë pasi dërguarit e Shebas dhe Bejes kanë humbur besueshmërinë e tyre. Pa njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, ato kanë dështuar në punën e tyre, ka shkruar Bugajski. Profesor Dr. Enver Bytyci në një analizë për dhunën e shërbyer në kuvendin e Kosovës, shkruan se kryeministri Rama ishte porositja e saj që ndodhi, sipas tij Rama mori hak ndaj Kurtit për refuzimin që kuj fundit i bëri takimin me kryeministrin e Shqipërisë. Dhe një dëshmi tjetër lidhet me faktin se në statusin e tij në Twitter, Rama merr në mbrojtje Kurtin dhe kritikon opozitën e PDK-s. Një ngjarje pazakont kjo, të kritikosh partinë Hashim Thaçit, për çfarë? Për dhunë kundër Kurtit. Në këtë rast kemi të bëjmë edhe një përpjekje dëshpëruese të kryeministrit të Shqipërisë për të bajtuar me kryeministrin e Kosovës, shkruan Bytyci, duke akuzuar se spionët e Serbisë që zgjonden në parlamentin e Kosovës u përposhën të fryjnë zjarrit e urrejtjes dhe përçarjes, dhe se përpjekja për ta paraqitur Albin Kurtin tradhtar është skeme strategjisë serbe. Presidenti serb Aleksandar Vučić pretendon se kancelari gjerman Scholz dhe presidenti francez Macron u kanë kërkuar serbëve të veriut të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje dhe të heqin dorë nga bojkoti në mënyrë që kryetarët e arem të Albin Kurtit si shtaj të largojnë nga ndërtesat komunale që pushtuan. Ata luajnë lojra me ne sepse e din që kemi diçka për të humbur, u shpreh Vučić, teksa dhe kujtoi takimin në Kishinau me kancelarin gjerman dhe presidentin francez. Më thanë se serbët duhet marrin pjesë në zgjedhjet e veriut, pas dorëheqjeve në blok disa kohë më parë. I pyeta se çfarë ka ndryshuar. U formua asociacioni, Kurti thotë se as nuk e mendon ta bëjë një gjë të tillë. Haruan se un luaj shah më mirë se ata. Kam lexuar më shumë libra se shumica, por ata kanë fuqi të papërpunuar, tha Aleksandar Vučić.
Presidenti serb Aleksandar Vučić u drejtua sërish publikut serb teksa foli për sanksionet amerikane ndaj kreut të bijas Aleksandar Vulin, si dhe do të shëshironte qytetarët e Serbisë të kishin më shumë fëmijë në vendin e maceve, si dhe ngjarjet në Kosovë. Portali Slobodana Bosna në një tekst me titull "Është normal që njëri Aleksandar Vučić ta shumë budallëqe, por një gjë të tillë të flitet gjatë", citoi disa nga deklaratat e tij, të cilat sipas portalit ishin shumë të turbullta për të mos folur më keq. Indeksi Kroat raportoi dhe deklaratën e Vučićit se ai do të ndjek penalisht Vulinin në Shqipëri. Jep informacionet përkatëse. Oslobojene e Sarajevës gjithashtu shkruan për gatishmërinë e Vučić për të ndjekur penalisht Vulinin. Mediat malezeze kanë nxjerr nga fjalimi i Vučić një pjesë për ngjarjet në vend, lidhur me zgjedhjet parlamentare të mbajtura së fundmi. Prokuria publike kundër krimit të organizuar në Beograd ka njoftuar se do të kërkojë informacion shtesë lidhur me rastin e drejtorit të agjencisë për siguri dhe informacion Aleksandar Vulin, por të cilin SBA-ja ka vendosur sanksione në dyshimet për korrupsion, trafikim droge dhe lidhje me Rusin. Prokuria publike kundër krimit të organizuar tha se për sanksionet e SBA-s dhe e Vulinit kanë mësuar vetëm përmes raportimeve të medjave. Ky institucion tha se në kohën kur Vulin ishte ministri i brendshëm dhe tani drejtori i BIA-s, institucionet ligjzbatuese kanë bashkëpunuar me sukses dhe kanë zbuluar disa raste të krimit organizuar, dhe sipas prokurisë zbulimi këtyre rasteve u bë bashkëpunim ndërkombëtar. Asnjë institucion ndërkombëtar policor apo gjyqësor, si dhe asnjë institucion vendor nuk ka konstatuar se Vulin është përfshirë në ndonjë aktivitet kriminal, deklaroi prokuria serbe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Vulin është sankcionuar sepse unë kam vendosur sanksione ndaj Rusisë dhe se sanksionet ndaj Vulinit nuk kanë të bëjnë asgjë me armë apo drogë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sanksionuar shefin inteligjencës serbe Aleksandar Vulin pas lidhjeve të tij me Rusinë dhe ndihmës që i ka dhënë Moskës për përpjekjet për destabilizuar rajonin e Ballkanit Perëndimor. SBA-ja ka specifikuar se një vendim i tillë nuk është kundër institucioneve të Serbisë. Lidhur me këtë vendim ka folur dhe ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, duke shprehur dëshirën e tij që Serbia të bashkohet botës perëndimore. Për këtë ka reaguar analisti amerikan Daniel Server duke pyetur se si mund të shkojë drejt perëndimit një shtet që ka sanksionuar shefin inteligjencës për shkak të ndihmës që i ka dhënë Rusisë. Si do të sillni një vend drejt perëndimit me një shef inteligjencë të sanksionuar se ndihmoi ndikimin keqdashës rus, ka pyetur ai. Profesori Enver Bytyçi ka folur për Aleksandar Vulinin, shefin aktual të shërbimeve sekrete të Serbisë, i cili u shpall non grata nga departamenti i thesarit të SBA-s për korrupsion dhe lidhje me organizata kriminale kryesisht ruse. Bytyçi thotë se Vulin, kur ishte ministri i mbrojtjes në Serbi së bashku me presidentin Vučić, ishin personat që shpallën teorinë e botës serbe. Profesori thotë se në Kosovë e Bosnjë tashmë po shihet rreziku i kësaj teorie nën modelin e botës ruse, e shpallur nga gjeopolitiku rus Aleksandar Dugin dhe promovuar nga presidenti Putin. Se çfarë përfarson dhe sa e rrezikshme ishte mbetet teoria e botës ruse, këtë e shohim në Ukrainë. Dërsa po shohim rrezikun e botës serbe në Kosovën e Bosnjë-Hercegovinë, po ashtu në Maltezinë e Maqedoninë e Veriut, tha Bytyçi, teksa dhe shtoi se Vučić e mori në mbrojtje bashkëpunëtorin e Rusisë dhe anat e moj SBA-n. Në këtë pikpamje, Bytyçi shprehet se shpallja e Vulinit në Grada nga SBA-ja është test për presidentin Vučić, për një mijë arsye se ai nuk e kalon këtë test, dhe Sandri president do të zhgënjej shumë politikë diplomat. Po vjen shpejt dita kur do t'i shohim këta politikanë diplomat se si do reagojnë kur të shohin se presidenti serb është peng i presidentit rus. Pra është një përgëzhinë Rusisë në Beograd, deklaroi Bytyçi. Por ato të jenë edhe shumë politikan analist, afarist e shef ato OJQ-ve të përgëzhinëve të Aleksandar Vučićit, unë them se ka shumë dhe se ata do t'i shkanojnë kur shefi e sponsor i tyre, Sandri në katëror, të dalin hapur kundër NATO-s kundër BE-s, përfundon profesor Bytyçi. Serbët janë parë gjithmonë si një faktor destruktiv, dhe është e vërtet se ekziston një matricë që çdo kujt t'u jepet gjithçka dhe serbët t'u merret gjithçka, ka deklaruar presidenti serb Aleksandar Vučić. Ai u shpreh se ndaj serbëve nuk zbatohen vetëm standarde të dyfishta, por dhe shumë keq se kaq. Presidenti serb gjithashtu është ankuar se serbët në Kosovë keq trajtohen çdo ditë. Kur flasin për asociacionin, ata i shajnë serbët, shajnë Republikën Serbe. Çdo herë thonë se nuk duam Republikë Serbe. E çfarë të keqe ka në Republikën Serbe? A thua se Republika Serbe nuk duhet të ekzistojë? Doni të fusni teorinë e Budakut apo zbatimin e parimeve të Hitlerit? Pyeti Aleksandar Vučić. Fjalimi i fundit i presidentit serb Aleksandar Vučić ka tërhequr vëmendjet madhe në mediat ruse, veçanërisht deklarata e tij për mos vendosjen e sanksioneve ndaj Federatës Ruse. Portali Lenta.ru citon Vučićin të ketë thënë se Serbia nuk do të vendosë sanksione ndaj Rusisë bazuar në parimet e saj morale. Portali Jamal Media.ru raporton gjithashtu se sipas presidentit serb,
Hyrja në sanksione antiruse do të ishte një gjë e gabuar moralisht. Vučić në fjalën e tij u shpreh se heqja e sanksioneve krijon probleme shtesë për Serbinë dhe nuk i sjell asaj asnjë përfitim. Megjithatë, Vučić ka për të ditur se nuk synon të vazhdojë kursin e tij të pavarur, pavarësisht presioneve nga Perëndimi. Agjencia ruse RBC shkruan se Vučić ka thënë disa herë deri më tani se Serbia është nën presion për shkak të refuzimit të saj për të vendosur sanksione ndaj Rusisë. Ai tha gjithashtu se nuk e di se sa do të mund të rezistojë Serbia dhe pranoi se në një moment do të duhet të dorëzohet. Ruska Gazeta në raportimin e saj kujton ndër të tjera se Vučić ka thënë më dy korrik se Serbia udhëhiqet nga një politikë e pavarur dhe se nuk do të vendos sanksione ndaj Rusisë, derisa ajo mund të rezistojë presionit nga Perëndimi. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dacic ka vlerësuar se sanksionet amerikane ndaj drejtorit të Agjencisë për Siguri dhe Informacion Aleksandër Vulin përfaqësuan një vendim ekskluzivisht politik bazuar në qëndrimin ndaj Rusisë, pavarësisht se vepra penale që u përmendën në shpjegimin zyrtar. Edhe un kam qenë në listën e sanksioneve amerikane, në listë ka qenë edhe presidenti i Serbisë Aleksandër Vučić në kohën e Miloševićit. Ato lista shërbejnë dhe për arritjen e qëllimeve të caktuara politike, dhe është e qartë se kur është fjala për Vulin, është një vendim ekskluzivisht politik i bazuar në marrëdhënien me Rusinë, tha Dacic. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë u shpreh se vendimi amerikan vjen pasi Serbia nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë. Nëse do kishin vendosur sanksione ndaj Moskës, nuk do të mund të kërkonim asaj që të caktojë një seancë speciale për Kosovën, Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pjegoi Dacic dhe theksoi se ndërheshja e 25% e forcave të Kosovës nga veriu është një mashtrim për të mbuluar syt dhe synon të lërë ende pas zgjidhur burimin kryesor të tensioneve. Lind pyetja është ndonjë tek e Albin Kurtit, që të jetë një lloj Zelenski i ri që ndron luftën, sepse e shesi zgjedhjet dhe vulosin e pavarësisë së Kosovës, apo të gjitha këto që po i bën në mbështetjen të bashkësisë ndërkombëtare, deklaroi ministri i Jashtëm serb. Srećko Dukić, diplomat dhe publicist serb, duke komentuar vendosjen e sanksioneve të SBA-s kundër Aleksandër Vulin, tha për Danas se është e vështirë të pranohet shpjegimi ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill, se vendosja e sanksioneve ndaj Vulin nuk ka të bëjë me Serbinë dhe se ka dyshime që të tjerë emra serbësh janë në listën e zezë, por ende nuk janë shpallur. I pyetur se sa serioze janë sanksionet e vendosura ndaj Vulin dhe nëse në një farë mënyre bëhet fjalë për rikthim në vitet 90, kur dhe shumë serb të tjerë ishin nën sanksione, bashkëbiseduesi Danas deklaroi: "Do të ishte një disfat totale nëse Serbia do të përjetonte sërish diçka të tillë, qoftë edhe pjesërisht, dhe do të tregonte se nuk kemi mësuar asgjë nga historia dhe se e kemi dënuar veten ta përsërisim. Nëse përsëriten vitet 90 për sa i përket sanksioneve, atëherë ky do të ishte fundi Serbis, theksoj diplomati edhe publicisti serb Srećko Dukić. Analisti Edvin Kullari tha se Kosova nuk e ka luksin që të luaj sovranizmin me SBA-n, që e krijoi si shtet dhe theksoi se patriotizmi Albin Kurtit rezultoi të ishte fals pas publikimit të përgjimeve të deputetes Mimoza Kusari Lila. Deklaratat e Gërvallës së ndërkombëtarit janë tigër për letrë, i hodhën akoma më shumë benzinë zjarrit sovranitetit fals të Kurtit, sepse Kosova se ka luksin të luajë sovranizmin përballë atyre që kanë çliruar dhe që e mbajnë në këmbë. Deklaroi Kulluri teksa dhe shtoi: "Pritshmëria që ka ngritur Kurti si patriot dhe sinjalist, na doli që të ishte po false pas bisedave të zonjës Kusari Lila me zotërin, që është një nga faktorët kryesorë serb në veri të Kosovës." Sipas analistit, Kurti dhe Vučić po luajnë rolet e djalit të mirë me të keq, duke sabotuar në këtë mënyrë marrëveshjen përfundimtare mes dy vendeve.